Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes, zonjë. Dëgjo, Andi. Po. Shqipëria, pikë zezë. Urdhë? Po, për dit, u plagos, u vra, u dojgjë, u mbyt, po turp e turp. Ikëm gjithë, a që kemi gjelur? E di, zonjë, shumë shkurtimisht, pa përmendur emra dhe le të themi në një aspekt dhe pak për humor, dje pasi ndodhën dhe këtë një atentat këtu tek atentati që ka tillë tek Don Bosco, apo dhe ngjarje edhe ngjarje të rënda dhe një mik i jemi, edhe një personazh publik, po pa i përmendur emrin që un kam shumë respekt, ai ka një mendje me të vërtetë ndritur. Shkruante, pak për humorë, thoshte, ngelen duke vrarë njëri tjetërin, si nuk qënë ka i Zotit vras veten, në thonjza, në kuptimin që të shbët, kështu që vetëm vrasje, vetëm gjëra. E si tonë sa do me thonë, thonë, si nuk doli njëri Zotit, ose aqë burë sa të vrasje veten, në kuptimin e kësaj që të shpondodhë. Pritë qabë televizorin, pjolloj parlamenti. Na pjolloj dhe parlamenti, Andi. Po sa deputetës kemi ne, onë e në favdora, më në rrë, të pëtojmë njërë, për njëzit pa nivel, të u pandi. Ore vetëm këto ftyra janë, se nuk e njështojnë mërë. Të erdhen zgjedhjet në 2025, në gjdo t'i bësh dorës, që sa po i thejnë o favdora, gjdo bësh me atë dorën. Për sa para bënë vota i? Do votosha për shfarë. Për sa para bënë vota i me që mos i zënë të mati? Ja, pa malkime, të lutem. Mua nuk bëlqenjë ka malkime, të lutem. Unë e majtë, kanë qënë jam dhe ngelem. Po, lë të largohin, more. Të vijen të tjerën, po kalama i tanë që janë shkolluar, mo. Po do venë. Po jam, ja po të drejtojnë me ti. Ti pëse zbërsh deputetë, Andi? Ka kriterët tjere që. Pëse zbërsh deputetë? Po? Kiti pomuar je, janë si muar, me kulturë, njeri nderuar, i respektuar. Ka, dakord, po ja, të temi në për tonin. Nuk të lëlikja, nuk largohet. Duhet bësh pjesë e partive tjere, se cili ka... Po, i këtë largohet. Nuk griset mesajji i presidenti. Ata që bëri bardhi, tur, njëri pa nivel. Ok. Pa, qa kulture ka ai deputet? Sem dhe një diçka tjetër andë e kam personale? Shumë shkurt, më thuaj, po. Që janë të gjukata tona, more. Turk, more. Turk. Që në 7 maj të ambaru gjyqin për pensionin e burit. Nuk është bardhë vendimi. Ka 4 muaj, nuk është bardhë vendimi. Vemi ke gjukata, nuk është bardhë. Nuk është bardhë. Ju e geni gjuar që ka dosje pa fundet tira e të rëndësishme të rritirë. Ju kuptoj, shumë e drejtë. Ne kemi mbaruar edhe për të bardhë. E kuptoj. Edhe për të zbardhë, dashke të rrisha. E qërë. Mirë. Ate, ore, ne na shpjekur halva, ne pension zdo marim, në këtë vënd së mërë pension, po të nda i këtë rrinë. E kuptoj, e kuptoj, drejtë. Andi bërën shumë një që i... Mirë. Faleminderit.